si ju paralajmërova edhe më herët, do të kemi edhe një tjetër intervistë që do ta realizojmë përmes lidhjes direkte. E është kolegu im Ardian Gaxheri, i cili tashmë ndodhet afër Bekim Ahmetit, ekspert i komunikacionit. Mirëmëngjesi Ardian. Mirëmëngjesi Gonxhe për juve dhe gjithë miqtë e Klan Kosovës. Tani gjendemi në rrugën Prishtinë-Fush-Kosovë, konkretisht në vendin ku kalon edhe përmes vendit ku kalon edhe autostrada për Podujev. Këtu kemi dalë për shkak se mungon një lidhje e cila do të lidhë arteret kryesore, pra që zbrazin trafikun, do me thonë që lidhen me autostradën. Këtu pranë vetës kam zotrin Bekim Ameti, me cilin do të bisedojmë lidhje me këtë çështje. Mirëmëngjesi zotri Ameti. Mirëmëngjesi. Gjendemi këtu, e shohim një fluks të madh të veturave, por mungon një çasje në autostradë. Si e shihni ju, si e vlerësoni këtë gjë? Po, ka herë ka pas anomali lidhën me këtë udhkrysh në fjallë, që i veç ju sa e potencuat, po të ishte një disnivel, apo një udhkrysh i cili do të lidhëte jo në nivel rrugën, po në disnivel, fluksi i automjeteve më ngarkesa cila shkon prej Prishtinës për Fush Kosovë dhe prej Fush Kosovës që kthehet për Prishtinë dhe prej Podijeves e cila do të vije do të hyjë në Prishtinë, do ta zbrazte jashtëzakonisht shumë këtë fluks të madh të automjeteve, edhe autostrada do ta kishte një kuptim jashtëzakonisht më të mirë, jo siç e shohim çdo herë që sa dalim në autostradë, po thoj se autostrada është e zbrazë kurse rrugë tjera, cilat le lidhin qytetin janë përplot çdo herë. A është vonë tash që me bo një lidhje të tillë, a ka mundësi ende që të krijohet një lidhje e tillë me autostradën? Jo, nuk është vonë, por arsye se hapësirë ka të mjaftueshme, vetëm nuk e di që kanë problemet me anën e shpronësimit, apo pronë e kujtë është djathas dhe majtas në të djonë të rrugës Prishtinë-Fush-Kosovë, po të ndodhë të kjo, do të merë të ku matë vogël, një kostë nuk është e pa përbalushme për ministrinë, po do të ishte një zgjidhje shumë e mirë. Kemi parasysh, po kalojmë në një temë tjetër, kemi parasysh rrethin Vetënik, ku po bëhen rrodh më dha, çka mendoni, a duhet që me gjetë një zgjidhje tjetër, apo është në regull edhe është problem trafiku aty? Te rrodhët në Vetërnik, rrodhët gjata të cilat bëhen pritja ato, i shdasht që të regulohet në njërë sa ma konkrete, të analizohet, bëhat analiza para prake, jo si që kemi zakonisht në përroth ku me një zonë kemi hapsira ku i ngushtojmë kursit, për arsye se si janë kalkulu si shduhet, kurse në zonat tjera mungojnë ato, apo rastet tjera kur mrena rrodhve i kena tri kursi, kurse në deg të hyrje daljeve i kena nga dy, gjatë që e pa mundëson në kursin e tret apo të fundit kryon pika konflikti dhe pa mundëson levizin e mirëfill të automjeteve. Një tem tjetër cilën mendoj se është arsyshme për ta prek është nën kalimet edhe mbi kalimet. E kemi parasysh që shumë njerës kalojnë mes për mes këtu për shambull, kalojnë rrugën dhe nuk kanë një nën kalim apo mbi kalim për të kalu. Si e shihni ju këtë çështje? Po pikrisht jemi në rrugën Prishtinë-Fush-Kosovë, ku i shdasht kemi disa nën kalime për arsye të zonës industriale, cila gjinmi është një zonë cila i lidh dy anët e rrugëve me qytetarë ku levizin edhe për shitblerje, mirë po levizin edhe punëtort, edhe mungon mbi kalimi apo nën kalimi. Aty ku kena mbi kalim dhe nën kalim, qytetarët ankohen zakonisht që nuk mirëmbohen edhe kundërman arome e rënd edhe pa përbalushme, gjatë që shkakton probleme të qytetarët e cilët nuk e shfrytëzojnë atë mbi kalim apo nën kalim. Rastet tjera të mbi kalimi dhe nën kalimi, mos një mes bërë që është që në qofë se kemi të në afërsi të shkollave, nuk është të preferushme që të bëhat nën kalim, po të bëhat mbi kalim për arsye që ka mundësi të qytetarëve tjera apo edhe nxënësve në herë që të përdorin, të konsumojnë edhe lëndë narkotike, gjë që nën kalimi veç e mundëson ato zakonisht nën komunikacionit të rikum vrejtje,
ministrive apo komunave që si rezultat i kësajna pa dukshmërie që është poshtë në tunel e kur nuk ka lokale afariste, zakonisht mundet me ndodhë kjo dukuri që në përshkolla tona nuk po ashtë dhe shpesht. E rallë, më falni. Me qenë se gjindemi këtu në rrugën në Prishtinë Fush-Kosovë, ku mendoni ju konkretisht cilin vend do duhet kishte nënkalime? Po shiqoni pozicioni i rrugës apo i zebrave, kur na vendosëm zebra, zakonisht vendosëm 100 metra prej pozicionit të parë të zebrave. Në qofë se mrena që saj distancë nuk ka zebra, nuk ka nevoj ma shpesh, i vendosëm 100 metra. Në qofë se ka nevoj ma shpesh, atëre vendosët e ma shpesh se kaqë. Kurse saj përket disnivelit, duhet të analizohet mirë filli në cilën zonë dhe në cilën situatë. Nuk mund të aflojmë përmenësh, mirë po dalin ekspertat, merën pikat gjodezike, matët distanca, shishohet nevoja, la të vendosët në nënkalimi. Zotri Ameti, ju falënderit. Falënderit dhe bjurë. Kjo pra ishte intervista me zotrin Bekim Ameti, me cilin biseduam lidhe me disa çështje cilat e rëndojnë trafikun rrugor. Për më shumë, linja në studio.